në shkup se jemi ne me to. Sia. Ich bedanke mich auch bei unserer Gastgeber, bei der Polizei, dass die auch uns unterstützen. Die war stur, was schiebt da an Ordner. Ju falim të rëj, të gjithë ata që shfrytëzuan kohën apo që janë gjuar kohën në mësishëm. Jo është rast një të mësishëm për të gjithë ata që në bilë e të që janë shqiptar. Rastu që kaja! Rastu që kaja! Rastu që kaja! Stop.
wenn ihr den Verkehr sagt, da zieht er in dem Fair, da Bayern. Shpallin e pa fashme, velirimin e mjeshtët të përgosërve me rastin monstro që të shpërblimin e tyre. Shkarkimin e mjeshtët të prokurorës dhe qukasit të rastit të fjatë dhe ndekin e tyre penale për të shpërdorim të të tyre zyrtare. Posh qikata! Posh qikata! Posh qikata! Posh qikata! Posh të rejmeti! Të rejqin e mjeshtët të milisës të punë të mbrojtë të Republikës Maqedonisë. Jakubovska, për shkak të shpërdorimit të pozitë të saj zyrtare, ku ajo të bashkëpadë të që në bërë ditët e fundin në rastin e protestave të katër kurimë. Si dhe, për fakt të keqë, 13 vite kaluam, ne akoma miremi me realizimin e marveshës orit. Për fakt të keqë, kemi pas një menajim të politikës, shumë të spet, që besoj që gjithë jeni edhe ju, tu që jeni prezent, jeni të shkënjirë. Më thanë, dëshprimi është të për i mamë. Po, mendoj se ne akoma jemi gjallë dhe të të vendrojnë, ashtu që e kamonë në marezi në të shporën e liris të lustës të vitit 2001 në ishë mundime në Vëstavën Magdini. Në që këja të asbisaj UÇAKAP! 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 Falemderoj parlamentin, dhe këtë rast shfryzoj rastin, do mundohem edhe në gjuhën gjermane, do në kuptojnë edhe më dam, se përse jemi në këtu sot, për këtimi i gjenjë. Dime shkreston bryrën, i albanishe diaspora i stojte hi apesamën, unë ire solidaritet, revulte unë tifste emperum vizikrik, të ungerekte behandlung, beqium zese, misproks të albanishe bevelkerum i në Macedonije, të ojzan, beqyklik të desmontien politische fal monstra, in velike seks, unschuldige Albana, mit lebenslang, Freiheitsstrafe verurteilt wurden. Angewendet wird und die Werkzeug der Exekutive bzw. der aktuellen Regierung der Stadt Mazedonien ist. Die albanische Diaspora stellt folgende Forderungen vor. Pro Legitimationen und Unschuldige und die sofortige Freilassung der gefangenen Fall Monstra und ihrer Vergütung. Post Javeria! Post! Das sofortige Zurücktreten der Staatsanwaltschaft und das Fahren Pastor Rittners und des Verurteilten wegen Amtspflichtverletzung. Drei Rücktritte der Innenministerium von Jakubowska, Ostbier.